Hey yo, my people, mirë se erdhët back me një video të re. Sot kena me luj një lojë shumë interesante. Kështu, para se me shku te loja, shqipe, po du m'ju thonë që urime fitoria, shqipe, kundër Serbis. I kena qo shqipet e përgjakshme Manaj aty, edhe pse ka pas shumë kritika, po i Zoti është i madh, nuk harron. Kështu që vetë ka thonë edhe ai. Jena kon live stream gjatë fitorës edhe festimit torës së madhe në Leskovc. Për ata që se kam po, ja u qes pak qëtu e shifni. Urime fitoria për krejt juve, shqipe, që po përcjellni për momentin. Mos harroni, shkoni bëni të shopin akrabat, se do me flas do akrabat. Kalle! Urime gjithë dhe fitoria, urime! O, e kallën, pasha familjen e kallën. O. Nëse doni me po live streamin, ja lo linkin description, shqipe, e kena call krejt, për ju tregoj drejtën, po nuk u mujt me xhiru ma shumë, jëm kon live prej telefonit, e kum përjetu momentin edhe jena knaq, besomni. Kështu që pa humbur kohë, shqipe, po shkojna te loja e re. Loja e re është që na kena me shku me një Baustelle, kena mu bu punëtor i sjellshëm, i devotshëm, edhe punën mos me lëshu kur, shqipe. Shkojna te loja, shqipe. Hajde. Kjo është ajo loja, shqipe, që quhet Destruction Simulator, kena me shku, shqipe, me e bo new game edhe me e provu se qa loja është kjo. Shikoni këtë video dhe në fund, se ja vlen, shqipe. Okej, shqipe, kjo është një story që pjanisu, okej? Boss, unë e kam me ardh aty, me një herë. Okej, na jena tu i gra, shqipe, këti kamionit, peshifni. Kjo është dita jeme e parë. Okej, po thot që është një punë shumë simple edhe ki me bu vish një sen, nuk ki me bu shumë sene. Po thot, na po thojna, shqipe, në kamion që jena, a, okej, do me thonë punë e lehtë. A, shumë punë e lehtë, do me thonë me punu, si Baustelle. Ta këqyrmi qa kena me bu te kjo shpia, erdhëm, shqipe, 9102, e pas ka numrin, ta këqyrmi, tash na po dalmi pi kamionit, ta provojna edhe ta këqyrmi se qa kemi këtu. Okej, do me thonë kena ardhë, shqipe, këtu, pe shifni, qa pasmi këtu? Është diçka, nuk është diçka në rregull me numrin e shtëpisë, pi thojna, shqipe. A, po thot, jo bre, hajde, se po thot me shku për mas shtëpisë, janë do çelsa, ta këqyrmi, a janë çelsat? Po, okej, hajde, i gjetëm çelsat. Qa po thot, me marr diçka qëtu te kamioni, shqipe? Okej, e çelëm, hajde. Uuuu. Boss, we have a problem. Fired. Kuku. Në që të pi punës vesh me një klik. Qa ka ndodhë? Apo një me a? A jo. Do me thonë, më kanë qitë pi punës se unë e kum bo punën keq. Edhe tash, kena me fillu një kompani tonë, shqipe, që kena me anis pi fillimit. Qysh kena me qujt kompanin, kompanin, shqipe, kena me qujt Shqipet në punë nuk gabojnë. Nuk, a muj, halo, jo, okej, pelojna veç Shqipet në punë, ju pe dini mose, pelojna një logo shumë të bukur që do sikur shqipojnë, po s'pas ka asnjë që do pelojna qëto, diçka pak ma serioze po do shqipe, Shqipet në punë, edhe vazhdojmë, ja kena nis kompanien tonë për herë të parë, okej, o, përshëndetje, Sena, okej, du të me shku qëtu, 10 euro du të mi pagu, okej, kena me shku tash të që kjo shpia, po besoj, okej, edhe një kerr kena me ble, shqipe, se du mi me pas një kerr për me shku me punu. Kontratat, accept kontrat, kena me shku të që kjo, okej, hajde. Tash kena me shku mi mush të kontejnat, qysh ke? Buy for $5, qysh me buy? Do me thonë duna me ba, buy qështu, okej, e kena ble, open the door to the pallet, ah, okej, duna me qel gypekin, po normal që duna me qel, se qysh me shti ndryshe. Aj, zëti madh, okej. A du mi me ble alo? Jo, du mi me këqyr diçka tjetër këtu, okej. Edhe këto kemi me ble, ku ka si një lloj bërlogu, as pe di që mi thonë, qëtu, a na zen? Po, diçka tjetër, a kemi me ble? Jo, veç bukur e pas mi, shqipe, për fillim që e kena nis që tash kompanien, po besoj që jo pëlqen qysh e pas mi mrena. Hajde, i mshirmi tash dyrt, edhe po vazhdojmë, besoja, po, hajde, shkojna, shqipe. Erdhëm, shqipe, te kjo shtëpia, edhe qysh pe shifni, kena ardh këtu, që ky kerr nuk e jemi, që ky kerr nuk e jemi, zotni, okej, e qelëm derën, him mrena, living room, qa kena me bu këtu, mi prish këtu, a? A, okej, shqipe, kena me hek këto shtratit, kena me hek këto shtrafat, pe shifni, okej, se du të mja hek edhe këto knena, shumë gusht e pasna për me hek knena, se di pse nuk e mora mas pari me hek, krejt, a ka mo? Po, edhe një që të poshtë e kem, ja hekëm edhe që të poshtë që e kena, shqipe, edhe tash po besoj që kjo do të mu hek. Hajde, e hekëm, super. Opa, në kamion. Ose më mi thonë në kombi. Okej, qëtu, qa kena qëtu? A, okej, shtrafat edhe kësaj. A mu prit, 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 prit. A muj me largu, vlo, mas pari. Jo, nuk muj me largu, do me thonë veç qështu. Shumë keq veç, shumë keq. Dhe qysh, se pas kanë një mënyrë që me mujt me kapën e me largu pja atyt. Jemi punëtori sjellshëm edhe tash që e kemi firmën tonë, shqipe, nuk e kemi qare pa punu. Kështu që ma mirë është për neve se sa për tjetër kënë. Edhe nashta pak terp po do këtë që tu nërfuni special sen ama nice që po mi jep që tu okej, që edhe që tu kena mja hek qëto shtrafat tjerë. Edhe po besoj që nuk kemi mo mu me hek lirisht. Do me thonë që tu shqipe mrena që pishifni du mi hek. Qysh kena mi hek që tu? A, e kuptova, shqipe, qysh duhet. Qërë në shqipe, do të me livrit mausin. Sa ma shumë që ta livrish mausin, qash ma mirë është për ty. Okej, e kuptova tash, okej, nice është, nice, super. Tjetër sen, tash qa kena? U hek, u hek, u hek. Okej, qëto shtrafa qëto poshtë kena mi hek. Qysh mëre një shtrat nuk po di. Qysh mëre djali i ri. A e di që me u pas konë, shqipe, baba jam, stash më kishë rrej. Qysh nuk po të mëre? Majmoni tren, sa të ka psue. Po besoj si shqiptare kish konë kështu. Okej, e paketum do me thonë, e hekëm edhe shtratën, edhe ato tavolinën, paketum, tash i qesëm veç në kamion, edhe po besoj që jemi good to go, a? Edhe qëto kena me hek, do me thonë, e mësova tash që shke, okej, e heka, heke edhe këto në këtë anën tjetër, e i kemi këto mas pari, pse i kanë gjitë që si bre, hajde, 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 heke. E hekëm. Kena mja boj, do me thonë, komplet banesën, shqipe. Ja morëm që telefontin se i bukur ke. Tash, qëtu, e largojmë edhe qëto nalt. Shumë mirë, shqipe, jena të shku për momentin. Jemi bu një punëtor i sjellshëm edhe jena të e bu punën, po besoj që mirë. Po besoj. Tash shpresoj që qa kemi këtu poshtë, këtu anash. Anash, po do të me sill mausin anash, shqipe, jo me sill drejt, po anash. Po pëlqen. Me gjitha ato është shumë mirë, se na jena punëtori sjellshëm edhe du me bu punën super. Hajde, e hikëm edhe këto. Heke, heke, heke. Super. Bravo. Që këto sene tash bin tokë, po besoj, kejt. Brrr. Jo. Srona. Edhe këto e paketojmë. Hajde. Shkojna ja qojna në kombi. Dikon që të përmi do të mja qitë, se s'kam vendi dikon. Okej, hajde. Shkojna i shirojna këto, shqipe, shtrafat, ja u hekëm, për me mujtë me marrë këto dyrt. E hekëm tash këto. Këto s'bo mi hup se na vynë. Shkojna derën tjetër, shqipe. Po më kujtohet ajo, ai djali i Baushtell në TikTok që ka shku viral, ja harrova emrin që pat bre. Ta kisha dit, e mos me u mërzit, bia ime. Qajo, shqipe, qajo. Ajde, pe shifni qaj na të bu, shqipe, tash se ma herët më këtë se keni po. Po tash e dini qaj na të bu. Heke, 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 ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Heke, heke, ma shpejt. Hajde, kape, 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 kape. Edhe këtë tjetrën kape, edhe këto, edhe që një paketim u bo. Shkojna e paketojna, shqipe, këto. Nashta që to libra, shqipe, s'ka nevoj mi marrë hiq. Po besoj që s'ka nevoj, as që to besoj që ka nevoj me marrë. Ndoku që veç qëto sene që janë pak ma të rëndësishme, shqipe, do kuzhina dhe si sene, edhe që njeri ku ta ndro banesën, tash kena me shku qëto nalt mas pari, e lojna që ato për në fund se që ajo është pak ma vështirë, shqipe, për mu kry. Në rregull jemi se jemi të vazhdu shumë mirë edhe jemi të e kuptu lojën tash halo ma mirë. Mos harroni, shqipe, nëse jeni të e këshyr halo, mos harroni, shqipe, shkoni bëni like, subscribe edhe komentoni poshtë, shqipe. Tregomni se a doni me vazhdu në me bu kësi loja halo. Qatë keni qef shkruani në komente nëse keni qef unë një loj tjetër me lujt. Heke. Ja, qëto e pas mi harru, qysh më re? E harrën djali i ri ato. Djali i ri. Hajde, qëto kena me hek, se kena hek. Edhe po besoj që tash kena drejt kejt me heka. Jo, qëto i pas na harru. Qysh më re pi harrën më re djali i ri. Djali burr, mi harru këtë sene, a e di që s'ban. Nuk ban. Nuk ban. Bravo, anash, edhe në fund ato, edhe paketimi u bo, shqipe, super. Kena me shku tash me qitë prapë në kerr. Jena vanu nashta pak, amo që kena me bo, është hera partë që po punojna. Tash, e qelëm këto. Një shkon procedura. Qysh mëre end si ke lo mëre, marrës po t'vjen bre. Marrë be, djali i ri be, djali i burr, mos me loj venta, e te mëre shka është pastërtia te, a e te. Hajde, u kry, super, qëta e kena kry shumë shpejt. O, ti thejva do gota valloj, po s'ki qa me bo. Që tash frigiderin, po ta qesë qëtu jashtë, amo s'ki qa me bo. Ndryshe s'kom qa t'bëj. Frigiderin jashtë e ki, kur dush mundesh me shku me marr. Para se me ta marr dikush. Okej, hajde. Kena ardhë te shpia e Ramiz Lladrovcit shqipe. Ta këqyr me apo mujna mja çmontu. Se ka donë shpinë e re edhe kena mja ndreq. Kjo është villa e tina, villa. Aty ku s'ka pos Prince Cafe, a se di qa u konë diçka një farë tripi. Amo, ai është njeri legend, ai është king. Kur pi bën do intervista, kejt po m'lun. Jo diçka të keqe, po diçka të mirë. Sidomos ato në për TikTok që pisho. Hajde, largojna edhe qëto. Le mos t'i hina politikës shqipe, të kthejme na te puna jonë këtu. Se na tash këtu më ba ushtell, kena qa folëm. Kena qa folëm, se kom një shok këtu, se me pas një shok këtu më ba ushtell. Uaj, aj, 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 muhabeti, naj cigare, naj Coca-Cola këshmi pije. Apo ma zanë qëto? Ma zanë, ma zanë qëto dikon. Ma zanë. Hen, hen, hen dikon qëto. Okej, prevish pak. Vetëm pak, vetëm pak. Vetëm pak, mos më bë mara. Kojshi, qa po këshyr? Kerën e mire paske. Vesh pak, lejnë tokë, kape, që të qatje. Lejnë tokë edhe këto. Kape, lejnë tokë. E pse s'po më lë mi qitë qështu një për me një, kjo super për mi qitë një për me një. Okej, super më do këta shikaro. Okej, hajde, edhe ty që aty. Close. Shqipe, nëse ju pëlqen kjo loja, atëherë mos harroni shqipe, shkoni poshtë, bëni një like, bëni subscribe, komento, vazhdoje, edhe shqipe kena me shku me vazhdu me kry krej shtëpin, edhe kena me vazhdu me lujt këtë simulator, bashkë me juve, mos harroni, shkoni bëni subscribe shqipe, urime fitoria edhe një herë Shqipëri edhe Shqiptari, gjithkund që jeni shqipe, faleminderit që më shikoni, faleminderit që më përkrani, edhe shihemi në videon e ardhshme. Peace out!